Ne yemiş bu gözeller ya da bir bizim intensiyonu olmuş. Görüş. Permanent maşumuz kiyas organizmi partiz. Bende propaganda partiz olsa dalya samo şpeşe partiz var bir mana inçandır. Unyan da kadar tutu da gizmada. Permanent kaçta tüm disa politika bende koalisyonu dia ndryshe nga koalisyonu. Edhe që lëkur ne mos në ecim të kësa leqit tona se variante tona alternativa tona bërë në koalicioni, s'ka problem, mund t'i të dojë si kur shkoj për gjithë koalicionet direkt e më rrallë. Por, ne du t'i kemi herë pasere. Edhe herë pasere kemi platforma të bashkëpunimit me partijin demokratike, dhe herë pasere kemi edhe ato presionet e buta ose presionet pozitive ndaj partijin demokratike për me marrë në pjesën tonë. Në qarën, në këshilën e shkollës, e kemi këshillën bashkë shkollë, ne kemi bërë presion herë pas here. Realisht jemi krejtësisht në harmoni, pavarësisht në rastit që nuk e di.